Bota e futbollit vazhdon të solidarizohet me viktimat e tërmetit të rënd që goditi vendin tonë orët e para të mëngjesit të së martës. Pas Partizanit dhe Tiranës, një tjetër klub që u bashkua nismës për të ndihmuar të prekurin nga kjo tragjedi ishte dhe Bylisi, që në bashkëpunim me kompaninë që ka atë në zotrim, dërgua në drejtim të tyre ndihmë me ushqime dhe jo vetëm. Po kështu solidarizohet në këtë ngjarje edhe shkëndija e Tetovës në Maqedoninë e Veriut. Klubi kuqezi që të dielën do të luajë ndaj Shkupit për javën e 17 të kampionatit maqedonas, vendosi që të ardhurat që do të sigurojnë nga shitja e biletave për këtë sfidë të dhurohen për familjet e goditura nga tërmeti në Shqipëri. Nuk mungoi në këtë moment solidariteti as skuadra spanjolle e Malagës, ku luajnë dy lojtarët e kombëtarit shqiptare Armando Sadiku dhe Keidi Bare. Futbollistët e skuadrës andaluziane hyjnë në fushën e lojës në sfidën me Numancian të veshur me fanela ku shkruaj Pray for Albania, një gest ky që është vlerësuar shumë nga mesfushori Bare, që është preu mirënjohjen e tij në rrjetet sociale. Në Greqi, klubi Larisës vendosi të jap kontributin e tij për të ndihmuar të prekurin nga tërmeti, teksa në një komunikat bëri të ditur mbledhjen e veshjeve dhe materialeve të tjera, si organja, stëk dhe dyshek, për t'i dërguar në Durrës. Në Kroaci, Kastrati dhe Uzuni patën mënyrën e tyre për të nderuar të prekurin nga tërmeti në vendin tonë. Dy futbollistët e Lokomotiva Zagreb shënuan në fitoren 4-0 të kësaj skuadre ndaj Goricas, për t'ua dedikuar ato pikërisht familjarëve të viktimave të tërmetit. Ndërkaq, Federata Shqiptare e Futbollit bën të ditur datat e zhvillimit të ndeshjeve të javës së 14 të kategorisë superiore, të parashikuara për të luajtur këtë fundjavë, por që ushtyn për shkak të tërmetit të fortë që goditi vendin. Në një komunikat për shtyp, FSHF bën të ditur se sfidat e kësaj jave do zhvillohen në 7 dhe 8 dhjetor.